u befasove me fitoren e kombëtarës së Kosovës në Göteborg ndaj Suedisë? Po, normal që pak po, sepse Suedia njihet si një kombëtare shumë e fortë, edhe sidomos këtu në Suedi, domethënë njihet një prej kombëtarëve që është vështirë ta mposhtim, por me ndeshjen që kemi bërë edhe në Prishtinë, tash edhe këtu në Göteborg, mendoj që ka qenë me plot merit, kështu që ka qenë një fitore shumë e madhe, dy fitore shumë të mëdha faktikisht, edhe në Prishtinë edhe këtu në Suedi. Kështu që me të vërtet ishte emocionuese, po me të vërtet një paraqitje fantastike ka qenë. Çka mendon se e bëri diferencën në këtë sfidë nga perspektiva jote? Po, mendoj që kemi luajtur shumë mençur, kemi pas një mbrojtje solide, domethënë kjo mbrojtje solide na ka dhënë mundësinë që ta mbrojmë portën tonë dhe ato raste që na vinë në fazën ofanzive të shfrytëzojmë maksimalisht. Edhe ashtu ndodhi, domethënë e dim që kemi kualitete në fazën ofanzive, por më herët kemi pas ndoshta më shumë probleme në fazën defanzive dhe këtë problem mendoj që tash po që na ka dhënë dy fitore edhe në Prishtinë. Një mix interesant, pati futbollist që kanë dalë nga futbolli i Kosovës, pati futbollist që janë ftuar për herë të parë, një mix interesant te Hajdari, te Hajrizi, Gallapeni, Hoxha po ashtu, një prurje e re, me këto mungesa dhe me këto zëvendësime. Cili është opinioni jot për këto, sidomos për prurjet e reja, pasi pjesën tjetër po e kuptoj me dim kualitetin e tyne? Po prurjet janë shumë qëllueshme, domethënë janë edhe të nivelit që luajnë në nivel të mirë, edhe janë prurje shumë qëllueshme, domethënë kjo bën një kombëtar të fortë, kur domethënë ndoshta ki disa titullar që nuk janë në ekip, por ki domethënë bankën e rezerviste që hyjnë në fushë dhe niveli nuk bjen, domethënë kualiteti nuk bjen dhe kjo e bën një kombëtar të fortë. Dhe mendoj tash kemi ardhur në një nivel që me të vërtet kemi konkurrencë në ekip dhe kjo ka bërë që tash të gjithë të jenë të gatshëm të japin 100% për kombëtarën dhe që kualiteti mos bie. Domethënë më herët kemi pas kualitet, por ndoshta kemi pas numerikisht ekipin shumë të madh dhe kjo na ka penalizuar shembull në disa ndeshje ku lojtarët kyç ka mungu, por tash është krejt ndryshe, mendoj se çdo njeri që hyn në fushë është i gatshëm ta përbalë kombëtarën dhe kjo e bën me të vërtetë kombëtarën tonë tash një prej ekipeve, domethënë nëse krahasojmë me veten tonë, me kombëtarën tonë të fundit që ti ki shumë kontakte në Suedi, cili ka qenë reagimi i suedezëve me ata që ke mund të kesh kontakt dhe vlerësimi për kombëtarën e Kosovës? Të drejtën Suedia ka qenë është një shok të madh, sepse nuk e kanë prit këtë rezultat, nuk e kanë prit këtë paraqitje nga kombëtarja e tyre. Por edhe nuk e kam prit, domethënë që Kosova është ka lojtar kaq cilësor. Dhe me të vërtetë jam befasuar dhe me këtë kam fol, domethënë interesimi është rrit shumë për lojtarët e Kosovës dhe të gjithë më pyesin domethënë që janë të befasuar nga kualiteti që kem. Dhe me të vërtetë ka bërë jehon të madhe domethënë këto dy fitore që kemi bërë ndaj Suedisë. Dhe kjo na jep na dërgon në nivel tjetër, absolutisht, dhe lojtarët tonë bën interesant për shumë klube të Evropës dhe po ashtu respekti ndaj Kosovës, ndaj kombëtarës Kosovës rritet. Dua të them që me të vërtetë kjo ka jehon, dua të them një tjetër se me të vërtetë kombëtarja jon ka qenë, mendoj që është dhe do të jetë një prej shembullave më të mirë, domethënë se si përfaqësohet shteti dhe mendoj se lojtarët tonë dhe kombëtarja jonë është një prej bën jehon në arenën ndërkombëtare, jo vetëm me futboll, por domethënë edhe në të gjitha sferat tjera kjo që Kosova të një në plot të ndryshme. Vërtet edhe futbolli domethënë tash
e bën të vetën dhe mendoj se kjo është një fitore shumë e madhe, në shumë aspekte, jo vetëm fitore që kemi ndaj disë në fush, po mendoj që kjo fitore do të jep rezultate edhe në të ardhmen, sepse këto fitore normal që japin edhe lojtarë që janë tjerë që ndoshta janë aktual për kombëtarë tjera kur e shohin në rajon do të janë të interesuar të vinë të luajnë për kombëtarët tonë. Ne u befasuam realisht me prezencën e shqiptarëve në stadiumin e Göteborgut, po a ishit befasuar edhe jo? Apo e presnit një gjë të tillë? Jo, mendoj që e presnim, ne kemi këtu domethënë banojnë shumë shqiptarë edhe nga Kosova dhe banojnë është një numër shumë i madh dhe këto vrejet edhe në futboll, në klube domethënë ku luajnë ta trit, edhe domethënë edhe në jetën e përditshme domethënë këto është një numër shumë i madh dhe e dim se ne jemi të flakt pas futbollit dhe e dojmë kombëtarën tonë, kështu që nuk kam qenë i befasuar, dhe kjo ka qenë e pritshme, po ishte fantastike këtu në midis Suedisë të shohim këtë atmosferë nga tifozan dhe kjo me të vërtet jep emocione dhe jep shpresë të madhe për të ardhmen. Zvicra sikur na vendosi në tokë me atë rezultatin fillestar, por më pas e fituam ndaj Suedisë këtu në stadiumin Fadil Vokri. A ishte ky momenti i kthesës edhe për trajnerin, për taktikat, por edhe në përgjithësi për moralin e futbollistëve? Po mendoj që ka qenë një nisim shumë i mirë që ajo ndeshje, sepse kemi kuptuar domethënë se ne ndoshta nuk jemi ende gati ndoshta të sulmojmë këto kombëtarët e mëdha, ndoshta nuk jemi ende aty dhe për neve ndoshta në thojza kombëtare pak më të vogla, kualifikimi arrihet me punë të madhe, arrihet me një disiplinë, me një strukturë dhe kjo e bëri domethënë që pas kësaj ndeshje të kuptohet se ne kemi nevojë të sparit të jemi stabil në fazën defensive, të kemi një defensiv solide dhe pastaj e dim që ne kemi kualitet në fazën ofensive, kështu që shanset nuk do të mungojnë në ndeshje, por kur je domethënë në fazën defensive shumë solid, ta jep fitoren dhe kështu edhe mendoj që edhe kjo është recepta e kualifikimit. Recepta e kualifikimit në kampionate evropiane dhe botërore është që duhet ta kesh një mbrojtje shumë të fortë, të jesh shumë i disiplinuar, të jesh si ekip, domethënë të punosh si ekip 100% çdo lojtar në fushë dhe kështu arritet kualifikimi, domethënë tash flas për ndoshta në thojza disa kombëtarë që janë pak më të vogla, ku ndoshta ende ne jemi aty dhe që kjo është ajo që duhet dhe ishte fantastike të shihet në fushë dhe nuk është pasur dhe ta mundi dhe të luash barazi me Sloveninë dhe kjo tregon që ka karakter shumë të madh në ekipin tonë. Me këto rezultatet e fundit, duke parë formën 3 ndeshje pa psu gol, a mund të ndrojmë tani për kualifikimin në kampionat botëror? Po, normal se jo, jemi domethënë ndoshta vendi parë është pak i vështirë, por gjithçka është e mundshme edhe për vendin e parë, por ndoshta play-offi është pak më real, edhe në play-off mund të bëhet gjithçka mund të bëhet, janë dy ndeshje dhe normal që fati ndoshta në short është i mirë, por sidoqë tjetër mendoj se gjithë ato ekipet që janë në play-off, ato që i kanë parë që janë në vendet e dyta në grupe tjera, janë ekipet që mund absolutisht me këtë formë tash që kemi dhe me këto pruje që kemi bërë në ekip, mendoj që absolutisht që kemi kualitet edhe në play-off ta kalojmë edhe play-offin. Edhe e fundit, kur i shikon këto ndeshjet e kombëtarës Kosovës të fundit, i thu vetës të Dërdije sikur të isha dhënë në fushë. Po normal që si ish lojtar të jemi në fushë, por sidoqë të jetë ne e dim që çdo gjë ka fundin e vet dhe tash mundohemi të kontribuojmë në aspekte tjera, por emocionat janë të njëjta dhe jashtë fushës, domethënë kur i shohim bashkëlojtarët e mi dhe kombëtarën tonë pre asaj kohe, domethënë ku kemi qenë në kohë shumë të vështira, domethënë ku kemi luajtur, ne dim gjithë në çfarë kushte kemi luajtur tash
tim të luajmë këto, kena luajtur kundër Anglisë, tash kundër Suedisë, to e poshtin 2 herë këto. Dhe jo, vërtet janë emocione, kështu që jo, në atë aspektin mendoj që vetëm janë emocione pozitive, është kënaqësi e madhe, është gëzim i madh të shohësh se ku ke qenë dhe ku jemi tash, dhe shpresoj që tash mos në ndalemi këtu dhe ëndra e madhe të realizohet, të kualifikohemi në kampionat botror dhe evropian. Dhe mendoj që me këtë karakter që kemi tash, shansat janë shumë të mëdha. Anel, faleminderit shumë për kohën, është kënaqësi gjithmonë me bashkëbisedu për kombëtarët dhe në përgjithësi për futbollin. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Natën.